Aty. O bab. A ki bre? A e... Jo se nita një potere prej që aty të së të shaj jeti. One jam, ku shka më konë. Shkaj të bo aty. Kur në shka me bo, punë të shpisë të i kry. Po. Shalone ti, ka keksh. Kesh pak ka shehri. Në sheher, a? Kesh pak me këto doslart e mi. Aha. S'ki qëra gajle me i kry punët në për shpi, me i nimu babës të diçka me u sjell kënej në për oborr, por me doslart të tua që në për sheher me dalë. Po a be babë se punë të shpis nuk sosën kur. Jo, jo, nuk sosën kur, po baba po duhet me i kry. Po ku ka në Musa? Musa? A s'o në shpia? Jo, nuk ka në shpi Musa. Po ku pas ka dalë? Po dol me të kërku tije. Nuk e di cilës udhë i ka ra, i ka cila udhë kjo arti. Po ku di unë erdha pi ka, pi ka krojnë këtan. I ka shkuar. S'e di, babës, nuk e di. Po pse se more me vete Musën? Po që me këto shokët e mi kem. Kem një vend në sheher u thike çarshi. Shka s'kishte aty. Pi ka tana anë vishin aty njerëz. Shka s'shitshin. Po, me babës, unë si di këto mene, këto çarshia, jo, ju të rritë, po i kini mësu që tash. Po dhe unë s'kisha një, po këto shokët e mi. Hajde po shkojnë, hajde. Edhe këto kushtet i kanë keq. Edhe ja fqarosa ka një boz aty në sheher. Qa jo? E ti kushtet shumë mirë i kje, me dalë shokët me i qarosa gjë. Po, be babë, se në ka dhanë zotit që tash. Kush janë këto shokë? Po që... Pite proj kur shë është e poshtë, njani e ka që aty shpijen, tjetri pak ma maknej se fusha bacit Idris. Te Idrizi atje poshtë? Po. Maknej pak. Aha. Gjali Dautit mos është? Po. E një e mirë ti ata? Po, në ato i në rritë që tash. Se di babës veç. Sot ka ardhë po, mos me i besu as këmishës nane, po. Ishalla del hajr me këto shokët e tu. Pse be babi s'ma dhënë punë që shtu këto për të mirë, për të keq që i kam qëtu? Ane, Shok i kam. Ane. Edhe unë dikur me një vakt që shtu në moshën tane, krejt shokëve ju kam besu. E dikur nisi me më ngushtu rrethi, një shok, dy, qash më shumë nuk kam. Po, ishalla hajr del me këtë shok. O ba, po edhe unë be dy shok i kam, si kam 15? Ja me qëto me kalu momente. Ti e di, ti e di. Ec, Shka keme tu bo? Ec kry naj puna që më jena shkoj të nana jote gjithë që mos po të lip naj sen, ec. Kur i që do punë edhe shko këshire Musa shka met, më thirë edhe atë edhe në të nimoje diçka. A, lugë kanë këto. Por me shok po ki kohët që na për sheher, na për çarshi me dal, 5 minuta punë këto llugë po do këtë. Na ka knaqe e boza që kemi pi. Po e mirë i shkon she. Vallaj, Ismail asi bozës kish na pi moti. E po më ka knaq vallaj edhe më. A, ti kish mi pas edhe një di shok që është si ai shok i jonë. Po ish mi knaq. Dorët xhepun e për me shti, kur jo. A, sun pjesa jo. Ej, bile të kish mi shku te ai te një vend tjetër. Bile ku po vishin edhe njerëz pi Turqia. A, pi Turqia po vishin? Pi Turqia njerëz, Ora, ish mi knaq Ismail. Shka po thu, a shkojmë e thirrmi atë shokin atë? Shkojmë, i thojmë. I thojmë se ai edhe ka pare, ja ka i pak hallin edhe... Kur t'i thojmë pi Turqia, ai e di pak edhe rrejtët edhe shkojmë bashkë, ha? Shkojmë. Qu, ajt. Ajt. Eva. E, vesh është na ka knaq ma me dini. Së di apo, a pe gjejmë shpese? Po që që po do të shpia më kone, me siguri, s'ka ku më kone që do të kone. Pja lujmë pak, ha? Pak po. Që ku ka? Shuk shuk. O, Shkoni të që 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 A je që shje? Që shje? Po lodhesh, a je që shje? A je mirë? Valla që, si jo? Mirë? Mirë, që kem të shku pak po dullëm me të pa. Po, sa kem në sheher, a së lodhët a? Po u lodhëm, po dullëm pak me të pa. Po mas i erdhëm këtu pari, Thamë të shofmi pak ti edhe po shkojmë ka shpia edhe na të pushojmë pak shti. Çka me bo se u lodhëm pak në sheher edhe bash pa lodhë nuk ishin. Po diçka në qere po ju shoh diçka, s'ka një ta diçka. Po, dule pak të vetmi diçka se... Ha, ha, shka puna? Ti po kemi morë vesh shoq për një vend çka ishte dikun, në sheher. Bile, bile, ishte vend shumë i mirë, po vishin edhe pi Turkije njerëz. Që mu knaqë veti. Shkojna, shkojna menjëherë. Shku... Shkojna, ma... Shka problemi, diçka s'po Problemi është që... Parët, o shumë Jemi lisht, lisht ka parët. Qysh me shku shtin? Po jo, bash aty e majni menën, na. Po, A i kum thonë unë parja ime është edhe parja juve. Shka kam unë e kini edhe ju. Pse e bani qatë problem? Ki thonë, po po ngushtohem. Po, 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 mos ngushtohem. Ngushtu, jo, jo, shkojna, hiç mos e majni menën aty, hiç mos e majni menën. Ani, pa shallajnë që aty e kini majtë menën. Po, shka me po? Po, lejeve mos bani muhabet pa lidhje, u sos, veç kallzoni kur, kur doni mu nis. Po, jeme se po na vjen zor, shko ti ma mirë vetë, ha? Ne të shkoj vetë. Ne të shkoj ma mirë vetë, shoq. Jo, shko vetë. Unë me shku, edhe ju me nejtë në katun me punu, unë mu knaqën aty e ju në katun. Kurrë e përjetë, kurrë e përjetë, hiq. E bashkë kena me shku nesër. E po ani shoq atëherë po nis po mas sabahit, a ban? Mas sabahit u po, edhe shkojmë pushojmë pak edhe. Po dhe e po ani ani shkojna. Ka keni me shku ju? Po shkojmë po pushojmë bash pak, nesër shkojmë. E po hajde, hajde, sos, sos. Hajde, mirë pafshim. Hajde, kalofshi mirë. Hajde shoq. Veç një plis gjemani nesër, se qëta me nxikum gjetë në shpi, më hupi a jemi. Jam djali, jam djali, së mu shë në në kërës njerë. Yeah. Po, djali babës. Ha, babë. Ka e ke marrë me torë kështu mu? Ka e kemsi? Që i mora të tesha pak ma ndryshe të veshna, se që këto shokët e mi më thanë një vend ishte në shehër, se di që e pat emnin, s'po më kujtohet, e thanë, apo shkojna sot. Kishin me ardhë njerëz, plot, edhe pi Turkije kishin me ardhë. Po, Po. Lumi, babës, ju knaqe. Pasha zotin, po, ndrret teshat për dit, dil në sheher për dit me shokt, A këtu baba që rrumbat për ditë o mama e punë të shpisë, jo, dhe kush ashtë që e vetë bele, jo se me do të me nimu dikushi. Po hajde baba, a sot e kena urgjent mi kry? Jo me babën kurgjo se kena urgjent e po, shpejt mi kry të punë. Se nesër unë i kry kejt. A i kry nesër, a? Po, be, po. Po, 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 qashtë. Për ditë më thu, hajde be babë, le se nesër kam i kry këto punë. Nesër vjen, le be babë se nesër kam i kry këto punë. Po sot po ta me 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 mi kry, po që A thirrën shokët, a? Po më thirrën këtë shokët. E kishin një për qatë venin edhe të shkojnë. Po, po, po. Shokët, po të ikin ama puna puna po të pret këto ta dish. Po. Vllavin pse s'po merr me vete? Po, po, qëtash me shokët jam të shkue. Po, a në herë tjetër. Me ato shokë, më të edhe vllavin me marrën. Gjëna vllavi, ta në ditën veç vetëm nejtën. Po në dale be babë me shokët e vetë qëtash. Unë me shokët e mi, me shokët e vetë, hajt. E, more zot, more zot, more zot. Ha be babë, se di be shkaj të bo që ka shtë madha babë. Shumë shokë besnik i kam këta. I ke shumë besnik, ha? Para pushkës dalin për mue. Me krye t'garantoj. Ma e në shaj do fol, se kohës nuk i dihet. Kush për kanë do të kryse pushk, i vjen koha edhe kësaj pune. Ec. Ec. Po mos ma ban zero, bo. Ku të i marrë të tesha, në dore të i marrë me vetja. Po ty të vesh në mrejna. Edhe ec shko veshu. Ec shko veshu. S'kishe pas që të gale, veç për ditë në rrotë teshat, po dal me shokë, po dal atje, kanë marrë, do mësafir. I, more zot, more zot, more zot. Musa! Ja, që së në shallë këtë tjetëri. Eh, shumë ma mirë kur i punë të vetë, që s'ka hajpit në Na më shikshi, për merak, këshire kapuqin. Po për merak, tani Po, ti kene bo, zotri. Shok. Ja, ja, jemi ma Po mirë, ne, po. na, hiç s'po vejmë atëre. Ja, ja, ja. S'pas ja. një këshire. Ja, për merak kanë bo, për merak. Shiki me këtë kapuqin. Ka mirë, a? E, Po më duket si ato, në ato në Amerikë që shi tu. Pe hek. Ja, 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 ma mirë, ma mirë. O, fle dhe flokët miri pas kemo. O, shoq. Hazër për egje. Hajde shko ma mirë veti. Shko me ma mirë mos ta A rgjoj. prapë Me, që mos... shto? Hajde Po. ve se bashkë kena me shku unë edhe ju thash pasuria ime është, pasuria ime është edhe juvja. S'ka, edhe ju me pas pas, qështu edhe ju më kishe Po, marrë mua. po. Hajde, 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 anismi, hajde. Hajde, shkojmë. O, baba, më në qove, Unë u çova, baba, u çova, u çova. a kishe flet? Pa i me thonë kisha flet, baba, se gajlet nuk po ekën që me bon gjëmrat. Shka me bon, baba? Që bane ti? Kur gjo, baba, dhe unë? Shumë sa u qove. Po, kishe fleti që ja. Mirë, baba, mirë. Mirë me pushu, pa. Që të punë që tash gjeme i kryja, i ki kry. I kryta, kryta, ba. Vllavin ku e kije? Valla, se di, po më duket kish dalë. Ka dalën, a? Po, po, s'ka që tërë punë ai, po veç me dale, po mirë që të kam ty e po më ngonë drejtën me thane, po mi kryn që të punë, shka po jesin në përshfi. Shka me bon, baba, po dohet. Do është me të vetë diçka unë ti e. Po, baba. Se edhe dje, më shkoj menja, po nuk më sjell që knejna për borë, se diku shkove. Që ki punë me vllavin. Mirë, baba. Mirë po thua, a? Mirë, ti ne ke thonë me qu mirë, na. Qa është babës, qa është? Duhesh me ngu vllavin. Po, normal. Edhe fjalën mos ja kthe kurrë. Jo, be, baba, po s'di çka ka ai. Me qato shokë për ditë po del. Mu s'po më therr. Më ka ra në sy edhe mue, që dy tre herë që më hik, ku po shkon, ku po shkon, po dal me shokt, ku po del me shokt, po shkoj deri në sheher. Po ishalla Zoti hajrin ja jep. Çka me Se bon? nuk e di edhe kush janë ato shok. Keq këto punë që po do, po më jesin mu. Ai veç për shatitet. E di, e di babës, po. Leva muti ata, unë e mirë me vllavin. Po. Po me vete pse s'po të merr? Po s'pe di be ba. I thash unë, merre vllavin me vete. Jo, tha e ka shoshnin e vet, tha jo unë e kam shoshnin teme, i besoj shumë shokëve të me, e se çfarë shok do t'i dalin këtina djalit tem, nuk e di. Po nuk po i vjen ara mirë kësaj pune. Çka me bo? A ke hangër buk? Jo, ala ba. A po han buk e tana të shkojmë deri te arat se më duket bari ka mrri deri në gunë atje. U bon ba. Hajde, hajde marr me udhës diçka buk atje dhe po kosën ku e kije. Te ara e kam lanë. Atje i ke lanë, a? Po. Mirë ja ki ma, vallës, mirë. Hajde, hec, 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 shkojmë. Shkojmë me muhabet udhës se... Me këtë vllajin tanë kur që i së mbjaqës. Bir, Fol bab. a e di pse të kam prunë sot këtu? Pse ba? Ti e di fort mirë se deri sot s'ma ke prish. Që është thënë? Të kam çu te livadha të ki shku, ke ardh te ara të ki punu. Të kam çu te mali jonë gje, më ke ngu i ke pre drojt kejt. Je n'udhë drejt babës, shyqyr Zotit. Po, ai vllai i madh nuk është më duk n'udhë drejt. Jo be bab, edhe jam mirë. Po ti po duket. Ishalla jam gabim babës, po unë do punëve i marr erë me vakt. E për ç'na të thirra sot këto, se jetës nuk i dihet, sot jam, nesër nuk jam. Po këtë tokë nuk muj me e lanë besë vllait madh tonë. Se e ka kap një shoshni t'prapt. E nuk dihet çka i ban edhe kësaj toke, e merr edhe e shet tokën. Për shtatë thirra babës, Toli valla këtë tokë e marrin me t'i lanë amanet tandin. E vllavet babë? Me vllavin, mirë me vesh, foli une. Ta kish me dije këtë. U bon babë. Hajt, hajde ec me babën, hajt. Shtë me babën. Do të me kujdes dikush për ato toka, për ato male atje. Çfarë vllave, valla? E, lomi babës. Po ka kanë i kanë be? Që me babën, kem pak me vllajnë e vogël, ka livadhet e malet në të shofe pak. Dhe, mirë. Po, po, që bane ti, që shkalove? A thash edhe pi Turkije kanë marrë. Po, A disa njerëz pi Turkije, kish dalë bab një pije e re, e kish emrin me... E kaftë ishte, e, kafe i thëshin. kafe, a? Po, e kaftë ishte. Po, po, Fillim po. ishte pak e idh, ama masanena, ti kfjell ke syt, ti baj ke amël, a disa e mirë ishte. E, lomi babës, mos është haram dhe shka babës që po është Ja, be bab, ja, nuk i vi ke era keqe, mu kanë në raki, në se në vjen era keqe. Era mirë e veke, a? Po, era mirë, era mirë, pak se idh në fillim, ama Aha, aha, mirë ishte, mirë. Kush janë këto mësafir pi Turkije që po të vinë ti, a i njeh mirë këto? Po jo, aty janë mbledh ketë, kanë ardhur pi ketë botës, kishin ardhur edhe pi Turkia, ato Turkisë e, a, e kallzun çat pijen. Edhe bos të marrë edhe një dy këmisha të Edhe bozë edhe këmish në ki për mua. Faleminderit me babë, po çka e vesh kështu si majmun, shumë ki ba kështu? Ha? Po marra baba ti me shku me, me, me plis, që tash aty pi Marre, ketë a? botës edhe mu Na me s'po shku me kena madhe këtu nëpër katon me hes, me që na ka hije krejtve, ti po të vjen marre me hes me plis, apo? Hec majna. Edhe e ke këtë kapush për krye. Hec! I të kam nëjtë këmish me na pru e bos me na pru. Halli këti vllai tanë shumë e bo kështu. S'pe di be babë. Nuk është të shku në udhë mirë. Po, zoti hajrin ja dhashtë. Hec, hec. Valla be shok, s'pe do mo. E, katastrofë. Nuk ki fajve, as nuk ka tu punu. Po mësum keq, o shok i jam. E të shokin, hec, ha, pi, rri, ha, ha, ha. Vallaj na mësojve, po një me keq na mësoj. Po, shka thube, i shkon mirë, ti kish mi li borxh pak ati. Ti thojmë diçka, e di, që s'po kemi për shembull kur gjo. A, muj me thonë, vegla s'kemi të punës, shati, kaci, diçka. Edhe, Qa ashtu, me muj diqysh me mashtru që bile, ti thojmë s'kemi edhe kose me pas kose, kishmi kosit këtë bari, e kishmi bo pak ma, ma mirë. e kje se, edhe unë që po menoj, se s'pe do drishe. E po, shka me bo, ta shofmi shti, inshallah, do t'i lipmi borxh, Po, po, pilipi. do t'i lipmi ta shof. Shka, uj, shka jeni tu bo se pas në hinë gropë. Të qerë. Uj, shokve! A u lodhë? Je be shok i A jeni jonë, mirë? Qa, A je valla, mirë, jo, si, a jeni si mirë? kalon? Valla që? A i kum lejni tonga? A kanë në tarta jo? Mira. Hajde, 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 s'do mbari, hajde. Jo be se për na hana i sën. Hajde, hajde. Dashtë me, me kosit, me punu diçka, po... S'po kena be as vegla me kosit, shati me punu. Po, që ata po i shoh pak diçka Po, u mund, mërzitshëm. u mendum diçka, borxh me, me hi, për shembull diçka me mujt, me ble diçka, me punu është, do një vegël, diçka, mo, Po të kush me ly borxh? po, s'pe di me o shok, s'ti Dashtë- ta këshirmi. Dashtë me lip dikun, me gjetë Pse s'm kallzoni që keni kësi gale? Po, una nuk jam vllavi juva. Po, Po ju të më pas mu me shku me lyp borxh që tërkun. s'po Tu e do pa- me vllave të ngushtu, boll kena ngushtu tje. E ti bisti. Gjithë Po vlla, po qysh me të ngushtu be ti, boll me mo ti mo, veç Po. Shpirti veç me ne. Po. A, a ju, këshire, ju, duni me menu një herë. A ka borxh mes vllavit edhe vllavit? Nuk ka. A ju kam unë e vllazni? Po. E po, shka po doni? A ju kum thonë që pasuria eme është pasuria juve? Po. Po, Po. pasuria ju është pasuria eme. Po. Shpia eme është shpia juve. Po. Shpia juve është shpia eme. Po. Shka, shka i kina senet, i kina të përbashkëta. Ku mund është me paramenu ti vllavi me vlla, mi dhan vllavit borxh, se mo as s'ën po foli. Hiq shoq, faleminderit, po. Po me mos u ngushto. Veç mos na shohin naj kush se ajde mos menoje naj sen dikush. Faleminderit. Po, Sa herë po na i qel udhën. po, edhe ju keni me Faleminderit ma për qelni. ti, faleminderit për ti. Edhe ju ma qelni dikun. Po, po, qysh jo shoq, po na për çka jemi shok? Shok, Se jemi po na shok i të qel. rrugës. Jo, jo, shumë mirë është. Bile një ditë me babën bashkë me muhabet, a di se e kum livdue. E, po qështu duhet, edhe na kemi livdu ti para babës tonë. O vlla, shoki mi në ditë vështira gjinët, edhe ti për ditë vështira nuk i gjetë, edhe na gjinë mo. Hiq Edhe për Na ata. kemi me të gjetë ditë vështira ku je ti, ma zor ti na, aty kena mu konë. Shumë faleminderit. E, Hiq po, Nuk po e baj këta që me ma kthy ju me të mirë, po e di që mas në zorti kur kam u kanë une, ju dy keni mu kanë aty nga të meje. po shoq, s'ka dyshim aty, hiq për ata, mos e ki dert. faleminderit. Vo, bob, a u lodhe? Shka pas ke hin në thera. E, më shkoj jeta këtë në për thera, babës. Pse be bab, shka ki boll mirë na? Mirë, mirë, kurse na. Çka bane ti, ka ke kështu? Kum bo diçka që s'duhet, bob. Hajde, Arlikov. Kesh sunet me Ismailin, Mala, ki shok jem, edhe Azizin. Ziza që pi tham. Edhe i kishin ngusht punët. Diçka do vegla punë ju dashin për në fush. Edhe më lypën borxh. Edhe ju thash, na jena shoqni, na jena vllazni. Qysh, qysh na unë me ju dhënë juve borxh. Thash, merrni paret edhe mos ju ni të dhënë për borxh më. Na vllaznina, na duhet me nimu njëni tjetrin. Po, po, qa është me babën, kurse ti, kejt punë të rëzi, kena na e vesh ato shokët e të tap, lipin borxh të tap i pari, ja ushtrin dorën. Po, na ka dhënë Zoti bereqet be bab. Po, po, po. Shoqni, shoqnia vllazni janë. Ku ku borxh? Vllavit a ipet borxh? Zoti ta jap bereqetin, po jo edhe me shtri dorën ndoshta ku s'duhet, djali jem. Po ngom këtu. Po du me të kallzu diçka. Çka bab? Ti këto dy shokët e tu që po i përmend, ju beson shumë po. Po, po, bab. Njerëz shtëpisë këto janë. Bash mirë me babën. Kam ba një farë probleme, unë e kam ba, po... Hajr ishalla. Çfarë probleme bab? O babës, te fusha jonë kesha dje, bari drejtën me thonë ish pas rritë qështu, ish pas ba deri këtu ish pas ba. Dhe edhe unë të mendu se naj thirë i egër mos nash aty ish konë shtrit një, një burrë, i një katun një tjetër. Ti pas ka shti jetët. E babës nuk ka muhabet hajgare kjo. Edhe të hinë janë thikë ta vrajta ta mita. Po, ama E babës, bash e mikë. ka dalë babës, mos, mos bërtit shumë se po të nina i kush. E s'kisha ku me çu trupin e tij, e kam marrë, e kam shti në ahër atje. Masi ju beson këtyne shokëve to, shko rraj në derë të dyve, e sa të rrohet, hajde një bashkë të tret, edhe ta ik me trupin pin ahër atje. Tek e fundit, as vlla jot i vogël Musa nuk e di. A se di kurkush a? Jo me babën. Ha që kam me shku mi thirë edhe e di që jam i sigurt, jam i bindshëm kështu 100% që e këto vinë. Shko babës, elbet udhës nal dikush, ti nuk di kurgjë. Kurkush se di, a? Nëse lip nevoja në fund i kallzon edhe vllait tand vogël. S'kemi ç'a bajmë. E po hajt bab, po shkojmë ne. Ec me babën. A të mshef na dikun kështu udhës a? S'ke nevojë babës me mshef. E, more djali babës, more djali babës. Ditë e natë shoshnia, shoshnia, shoshnia. Hajde ta shohim tash sa i ki besnik këta shokët e tu. Se nuk mushesh mend ti kurrë, jo. Hm. Fol o babë. Që e të më babës? Valla kesh i drejtu do rake, babë. Ani mirë, lej, lej rakët tash, s'kemi kohë, hajde zhdi poshtë. Shko baba. Jo, kurgjo, kurgjo, se baba ngom këto. Shko deri te arat atje te livadhet, edhe me pak ma vonë, i kem do punë atje. O baba. Hajde, ec me babën më shpejt. Ismail! O, Malo! O, haja! Hajde me momentin, hajde bujrëm! Jo, be se... Hajde, hajde him, hajde him! Po, jo, jo, s'jam, s'jam për bujrëm, s'jam për bujrëm, jo. Pse bre burrë, çka kije? Mos, a me kush më rrena, mos, a na nin dikush o jo? Fol bre burrë, çka kije, se po më dukesh s'je mirë diçka. Po, erdha me, me të lypë ndihmë diçka. Ndihmë? Po. Çka po duhet, bre burrë? Po, baba jem be i shkon te fushat, edhe bërnishtat ishin rrit bejgi. Aha. Edhe ki, kish livrit diçka nëpër bërnishta, ai baba jem tu menu se naj thi egër, e, e kish qitë thikën edhe drejt e kish ngul. Ai kur e kish pa masën e kush tu livrit njeri i shkonën. Po s'ka mi njeri. Po që ajo. Edhe tha, a, a munësh me thirr shokët e tu, tha, ato të vinë, tha, natën, tha, xhenazën, ta vorosmi, sa s'na ka pa nekush, tha, kurkush s'e di. Unë e di që ju jeni besnik ndaj meje, unë ju kam shokëve më të mirë, ju ju kam vllazni, ju ju kam njerëzit të shtëpisë. E thash. Po me marrë me di po... Se... Qem t'i kam pak si pa qef. Bile, sa e kalla traktorin, thash t'i çoj te doktori si janë Begi të smut janë edhe të voglive gjuna, se ta kisha bitis këtë punë, se s'a kurgjo kjo punë, na jemi shokë të boshëm. Qaj, po që ata erdha, a, a s'ki dikan me, me qu, dikush me qu në doktor? O, ai vllavi i madh kish shku në mal, ai i vogli në fushë, edhe veç vetë jam, që, se ka dhe traktori, bile pak ma herët, doshta derën ta çeli dhe, edhe të shkoj. Se ta kisha bitis këtë punë, ti e di se shokë jemi na. Që ta... A kur qysh s'munësh, a? Ja, ja. A be loqë kam në qysh se... Shka të baj babë kam. Po, po, ma, ma nga se evladja ka diçka. Shka me bo? Shë se do fëmi kanë në qaty mos na ninje nekush. Pa pa në halal. Halal, halal, shnosh. Ah, diçka... Fjalët e babës diçka më duket po don me dalë. Ku paska shku baba? Garant ka shku në shpi. Hajde shku. O bob, a këtu kanë be? T'lypa te guri ku kem po s'un gjeta. E thash garant je këtu. Këtu jam baba, s'na bo shpi jam, s'kam ku me shku. Çka bon me ti, a kryte punë? Kesh te mala, te Ismaili. Ama kishte punë. Po s'ka dalë naj punë, a? S'e di, tha, fëmin e kam të smut, s'un vi. Se ai e di që kish ardhë ai. Na përkaton mos drejtë dikush. Jo, jo, s'u pa kurkush. Hmm. Babo, sa vësha kur janë zor, shokt nuk i ke ngat. E kur je mas mirti, shokt bajnë hurxhum mas tyje. Po shko tash thirre edhe atë tjetrin, që pat emnin? Xixa, Azizi. Shko thirre Xixën e ne të vjen e ne të na nimoje. Jam i bindshëm që ki 100% ka me ardhë. Shko këshire babës ti. Si mos vjene, s'kemi shaban, kallzoj bajt vogël. S'kemi ku shkojmë. Ec. Hajt. Aziz! O, Azizo! Hajde, kura. O, hajde, babë, hajde, shumë. Hajde, Allah se Ha, shko, mo, hajde. e kam një gajle. Ha, be, folë, shumë, çka ka, fol. E di që veç ti mundesh me mësu s'punë. Po, fol, hajde. A i kitë shpisë këtu ajo, a na nin dikush ajo? Jo, be, fol, fol, po ne të na nije na shok jemi, o, Jo, jo, shok nuk shpije ka punë, jemi, nuk ka fol. puna me nije. E po, fol, çka ka? Baba em, Ha, çka baba? shkon në fushë diçka dhe tha bërnishtat, tha ishin konë dhe qëtu. Aha. Edhe kish menu që një thi egër edhe e ka qitë thikën. Ai njeri shkon dhe Oh. e kish mytën. E kush ka na kanë aja? Po se ti hiç s'm kallzoj, tha mos ta more vesh kërkush, tha shko shka? thirr shokët e tu, se unë i thash shokët i kam besnik. Ju kom livdu juve. E tha shko thuj tha xhenazën ta vorosmi natën, mos na shohë në kush. Apo vjeve losht kam. A, be, shoq, kish na ardhe ti, e di se na jemi shumë shoka, mo. Nonën be e kam si pa qef, kam me shku do ilaçe me ja ble. Se kisha ardhë, shoq. As mund është kur qysh në Hiq, s'po muj se dhe nona, hiq nuk kanë shtu bon. kur qysh në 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 çare me Po apo. s'po di be, shoq, veç me e lana, mos. S'muj, jo, jo, nuk muj. Ven keq, shoq. Di se shoq të kam, mo, s'po muj që të no. A be loç, Ma bana një herë Allah, veç për mua. Jo, shoq, s'muj. Nuk muj, ma ban Allah, shoq. Handash, S'muj. nosh, nosh. Shnosh, nosh. Inshallah ban mirë nana. Faleminderit, shoq, faleminderit. Inshallah ban qare edhe ti. Mre të më kishe përcjell, po. O baba, i alo këtu. O bab. A bre? E kur i të punë? Edhe Azizi ishte i zanë bab. Edhe Azizi i zanë, ha? Hajde kish me shku dhe ilaçe në nëzë vetë me ja marrë. Ha, ha, ha. E, more djali babës, more djali babës. Kur folshna une, nuk e ngojshe babën. As njani, as tjetri nuk të erdhë. Shko provoj e kallzoj vllait vogël çka po të thot ai. Unë jam këtu mrena me trupin tu marrë. Ec. O Musa, o Musa, es ma shpejt bese e zez, na ka gjetë me dit, me natë, me ketë. Shka po? Baba kish dalë të ato fushë, ku, ku i kena ato, atje nalt, edhe barnishtat, tha dhe që ka që ishin bo, e? Po. Tha livriti diçka në për barnishtat, tha e qita thikën, tha janë gula, tha tu menu në thi egër, njeri shkonën. Ku, ku, Edhe- na pas ka gjetë. E kish mytën, edhe tha në shtadhe ka shti, që tash gjenazën, tha shko thirre Musën, tha mas akshami, tha ta vorozna, tha tinza, mos na shohin e kush në katon. Apo shkojna? Hajde. Hajde ma shpejt, hajde. Kapi bina, diku mos na shohin, hajde. Ma be, po, po. Që babën të shok na mrejnë është. O bab! O bab! Hajde pak es, hajde. A është kjo ta? Hajde bab, hajde. Ha, me vllavin pas ardha. Bash mirë pas një ba. E kështë do në frimbe djali babës. Po kim, tregoj, o bab, Ha, erdhëm, nga. mirë ke ba babës, mirë, mirë, mirë. Ulnu të dytë, qëtu, ulnu. As Ulnu të dytë. besos na punën, Po, ashtu, bab. bab. Ulnu se kam një dy muhabete me juve. Le në punën. Babës, kur i kishe punë shumë mirë, shokët i kishe ditë e natë. Po bab. E shti kur e ki punën pis shumë keq. As njani prej shokëve s'po ta shrin dorën e me ardh me të nimu. Prap ki vllavi jot ardh me të nimu. Kur folke baba, jo bab mos fol se nuk është ashtu gabim e kije. Kur thojsha merre vllavin e vogël me vete nuk e merrshe. Unë nuk kam marrë shpirt njeri. Po e kam pre një dele, një shpirt dele s'e kam pre. Dhe shokët e tu i thirra për mish. Nuk i thirra për trupin e njerit me e marrë. Po prapë vllavi jot ta shti një dorë në erë këtu. Mishi është gati i pjekt mrena në shpi atje. Po sot mos i beso as këmishës tane, je kumër shokëve. Hajde ecni mrena atje. Ec. E, more djali babës, more djali babës. Si vllazën i kam ato. Që e çfarë vllazën pas e pas. Pra vllavi jot erdh. Qenë.